Mirëse u rikthyet. Mirëse u rikthyet, dashur miq. Tani siç ju tham pak më parë, do flasim për lulet. Do flasim për lulet të cilat mundet gabimisht të keni mbajtur në dhomën e gjumit e nuk duhen mbajtur asnjëherë sepse kanë efekte negative. Dhe prandaj ju e dini shumë mirë që ne kur flasim për lulet, sjellim në studio një lule. Mirëmëngjes, mirë se erdhe Elvira Prenca. Lule, disa lule. Jo, jo, kisha për ty. Ti je lulja kryesore. Ti je lulja kryesore. Ti që ke bërë si zambak i bardh sot. Mirëmëngjes, faleminderit. Faleminderit ty edhe për mendimet që na sjell. Lulet janë vërtet të mrekullueshme. Edhe një lule për Julkën. Edhe gjithashtu, para se të fillojmë me temën tonë, kam sjellë edhe një lule madhështore, siç e shikoni, për Albanin. Kjo lule është aloe vera. Dëgjon Alban, është aloe vera, aloe tiki. E kam sjell bebë të vogël që ta rritësh vetë. Mos më edhe do ta shikojmë në vazhdim se sa do ta rritësh. Inshallah se prish edhe këtë lule. Pastaj nuk të vimë në emision. Wow. Faleminderit. Lulja është për ty, e ke dhuratë. Dhurata duhet mbahet me kujdes. Lutem shumë tani. Se më mërzitë. Ma hapi pun tani, unë një aloj që kisha e thava, që s'ndodh kur po unë e thava. Pikërisht se thave. Tani këtë du të ambaj kështu, o? Po të sjell atë, si bebë të vogë, ta rritë të vetë. Po qartë i bëjmë, qartë i bëjmë, nuk më bëjmë. Jo, qëfar duhet i bëjmë kësaj, sa erë duhet a bëjmë? Ajo është lulja më thjesht për të mbajtur, për të trajtuar. Do dila hi a qa do. Ajo është nga lullet që mund të ambash edhe në dhomën e gjumit. Tua ti, po sot Alban. Sa herë ti e dhuj unë kësaj? Kur kujtohesh njërë në tre javë dhe njërë në muaj, sot gjë është kreta, ti nuk e di pse e prish. Nga lulet më pa naze, më pa kërkesa, ajo është. Dhe më thënë vere ku të duash, as ujë të kërkon, as bukë të kërkon, as i që. Ti esh njërë në muaj, kujtohet i edhe që i pikuj, Alban, kaq. Faleminderit, sfida e kësaj vere, që sezonin e arshëm të kem rritur aloe. Jo, jo, se sa është rritur aloe vera. Lëre, rëndësishme është të mos avdesësh. Okej, kjo në fakt është sfida që mos avdesë. Gjithsesi, do ndalemi tani tek lule të cilat ne kemi mbushur studio me lule, si mund të ndonë ndryshe kur vjeti në studio. Flasim pak për lule të cilat ne imbajmë në dhomën e gjumit, basë edhe gabimisht, pa e ditur. Ndonjëherë është mungesa informacionit. Atëherë, mirë është, kemi thënë gjithmonë, që lule të kemi në ambjente tona. Në vendet e punës, si që një këtu, në zyra, në familje, kudo, sepse lulet janë të bukura, kemi thënë që në ndryshojnë anën psikologike, pastrojnë, filtrojnë ajrin, por përsa i përket dhomës së gjumit, gjithmonë në qofë se mbani mend, ka pasur dhe një mit, që unë mbaj mend që e vogël që më thoshte mami për shembull që mos fli me lule në dhomë. Po, është e vërtetë. Do të them, kjo tani shumë janë në mëdyshje, është mit apo është e vërtetë? Dhe nga studimet janë bërë së mos kohët e fundit, unë do të thosha që është një mit, përsa i përket mbajtjes së luleve në dhomën e gjumit. Duhet që të mbajmë lule në dhomën e gjumit, por duhet të zgjedhim lule që janë të duhura për në dhomën e gjumit. Cilat lule? Ato lule që jo të na dëmtojnë, por që gjatë kohës që ne pushojmë, sepse dhoma e gjumit është shumë e shenjtë për gjithë ne, është ai momenti që mezi presim, që të relaksohemi, që të rehatohemi dhe të kemi një gjumë sa më cilësor dhe sa më të rehatshëm. Këto lule që unë kam sjellë këtu për shumë, janë pikërisht ato lule që ne mund të mbajmë fare mirë në dhomën e gjumit, sepse pastrojnë ajrin. Okay. Pasurojnë atë me oksigen, thithin toksinat dhe mbetjet nga atmosfera, nga ajri që ne kemi në familje, dhe sidomos në dhomën e gjumit. Por çfarë ndodh? Mirë është që se normalisht me dhomat e gjumit që ne kemi nuk mund të mbajmë edhe shumë lule. Po, e vërtetë është. Domethënë të dalim tek ajo që të mbajmë apo jo, është mit apo është e vërtetë, edhe është e dëmshme. Nuk mund të vdesësh nëse do flesh me një lule brenda në dhomën e gjumit. Domethënë me një lule tek, a mund të ketë problem? Po, nëse je në një serë të mbyllur, në një ambient të mbyllur që është shumë i vogël dhe që është plot me lule dhe po të flesh brenda atij ambienti normalisht do jetë një ajër i rënduar, nuk do ketë shumë oksigjen dhe mund të kesh probleme. Ose tjetra, mund të mos mbajnë lule në dhomën e gjumit ata njerëz që e dinë që kanë probleme, sidomos ata që janë alergjik për shkak. Po. Që nuk duhet të mbajnë lule, jo vetëm dhomën e gjumit, po mirë do ishte edhe në ambientet e shtëpisë nëse e dinë, sidomos për lulen e caktuar që është alergjike dhe që i shkakton probleme. Kjo është logjike, pastaj normalisht. Normal. Po. Edhe gjithmonë në varësi të hapësirës që ne kemi, duhet të mbajmë edhe lule, se normalisht nëse ke një hapësirë të vogël, nuk mund vesh shumë lule brenda. Se nuk e përballon dot, nuk e ku i vendos, aq dhomat e gjumit aq që kemi të gjithë, domethënë janë vendet e caktuara. Dhe prandaj mundohemi që të zgjedhim lulet që janë më të bukura, më delikate, më të vogla në mansi flas, jo lule shumë të mëdha. Lulet e mëdha zakonisht janë për ambiente të mëdha, për hapësira të mëdha, për zyra, për qendra tregtare, që ka ambient të bollshëm, ka ajër.
Lulet çfarë bëjnë? Lulet thithin, jetojnë dhe ato dhe thithin oksigen gjatë ditës. Por njëkohësisht kryen edhe procesin e fotosintezës. Dhe gjatë kohës që kryen lulja procesin e fotosintezës, nxjerr shumë herë më shumë oksigen sesa ai që merr. Po. Okej. Atëherë e pasuron ambientin me oksigen. Nuk është i dëmshëm, fare. Nuk është i dëmshëm. Po është vendosja e duhur ajo që shohim për shembull kemi nëpër foto, që i vendosin lulet tek pjesa e komedinës, tek koka e krevatit, pra sa më afër pjesës ku ti vendos kokën. Ajo varet nga lulja pastaj. Nëse do kemi një nga këto lulet që un thash, për shembull sa Siveria që e kemi këtu në dy variante, që është në formë cilindrike, është e njëjta familje, vetëm se është në formë cilindrike dhe në formë shpate ose shpatore, siç e njohin shumica këtu tek ne këtë lloj lule. Shpatore. Emri botanik i lules është Sansevieria, e njëjta me këtë. Është e njëjta familje dhe varietete të ndryshme, po, është e njëjta lule. Thjesht është varietet i ndryshëm. Kjo e shikojmë është në formë cilindrike, kjo e ka gjetur në formën e shpatës. Është lule shumë rezistuese, nuk kërkon kushte të veçanta për të mirëmbajtur, mund ta vesh fare mirë sepse në dhomën e gjumit mund mos kemi dhe aq shumë dritë. Po, të vendosim lule për shembull siç është orkidea. Orkidea mund të vendoset fare mirë në dhomën e gjumit, por do një pozicion ose një ambient që ket shumë dritë. Nëse nuk kemi dritë, nuk vendosim orkiden, e vendosim tek trapezaria, tek salloni, tek kuzhina ku kemi më shumë dritë dhe vendosim një nga këto lule që nuk duan dritë, domethënë mund të jetojë edhe pa dritë dhe nuk është e dëmshme. Është lule që mund të rrijë fare mirë dhe pa problem dhe nuk na shkakton probleme. Përkundrazi, pastron ajrin gjatë kohës që ne pushojmë. Lulet që nuk duhet mbajmë janë disa, është kaktusi, është difebaqja, jo kaktusi, jo zolloj kaktusi. Jo zolloj kaktusi. Se kaktusin, a di pse po ndalemi, se te kaktusin e shojmë rëndon. Po, kaktusët mbajnë dhe të mos mbajnë në ambjentet ku ne punojmë, afër kompjuterit, sepse existon diçka tjetër që thonë që kaktusët po thithin rrezet e dëmshme për organizmin, ato që dalin nga kompjuteri. Por, është tjetër gjë ta mbash në ambientin ku ti punon, që ke ambient madh dhe kompjuter, tjetër gjë tek dhoma e gjumit. Do me thënë, janë mendime, janë sugjerime që nga njëherë ndeshë edhe me njëra tjetërën. Nga Feng Shui, për shëmbull, nuk e pranon që të mbash kaktusin në dhomën e gjumit, sidomos një loj kaktusi që është i gjatë dhe ka dhe gjembat e gjatë. Okay. Sepse... Se na fut gjumba në lidhje pastaj, mardënje. Po, një loj ngrindjet, në shpi kemi mos marveshje, grindje dhe nuk është mirë. Ose për ata që janë adhurus të kaktusit, për shëmbull, jo si Albani. Jo, unë kam aleohen. Të tjerët, Albani ka aleohen, nuk e ndaj. I vendosim tek përvazi dritares dhe e mbyllim atë perde në kurtinën, e mbyllim në darkë, do me thënë që mos të ketë mundësi që të na energjia po e negative që mund të ketë kaktusit na përçoj ne. Kjo është në bazë të Feng Shui-t, është për të gjithë ata që besojnë tek Feng Shui. Po, e kuptoj. Sepse jo të gjithë mund të kenë të njëjtët, po. Janë disa lloje kaktusësh që janë nuk preferohen ose nuk është mirë që ti mbajmë në dhomën e gjumit. Është zambaku pastaj. Zambaku duhet mbajtur. Jo, nuk duhet mbajtur në dhomën e gjumit. Zambaku është zambaku, sidomos ai zambaku me aromë, sepse duke qenë se ka një aromë shumë të fortë, përveç njerëzve që u bën alergji dhe që kategorisht do thosha që jo, por edhe për njerëz të tjerë në kohën që ne do jemi në një ambient të mbyllur, sidomos kur dhomat janë të vogla dhe të mbyllura, ka gjithë koke, po, ka dhimbje koke. Në mëngjes do ngrihesh me dhimbje koke nga që ka një aromë shumë dekse, shumë të fortë. Mund të mbash për shembull levandër në dhomën e gjumit që edhe ajo është me aromë, por ka një aromë të ëmbël të dashur, është relaksuese si aromë dhe sugjerohet që ta mbash levandër në dhomën e gjumit. Edhe për fëmijët e vegjël i qetëson që flen gjumë më lehtë, më qetë dhe nuk grindën aq shpesh. Prandaj po themi duhet të dim cilat lule që të mbajmë. Zambaku për shembull e tham është një lule që është e bukur, por që nuk është e përshtatshme për dhomën e gjumit, mund ta mbajmë në ambiente të tjera, mund ta mbajmë jashtë në balkon, jo në dhomën e gjumit. Është difebaqja, është një lloj lule tjetër që ka një gjethe të madhe të gjerë, edhe ajo nuk është mirë ta mbajmë në dhomën e gjumit, sepse e rëndon ajrin ku ne jemi, ku ajrin e ambientit që neve do flem gjumë, do qetësohemi dhe nuk do kemi aq shumë oksigjen sa duhet dhe nuk do jetë ajri i pastër. Prandaj mirë është që mos ta mbajmë në dhomën e gjumit. Është dëmshme edhe për kafshët shtëpiake si bim, kjo difebaqja që po them, edhe për fëmijët e vegjël nëse
arrin të pusin një gjethe për shumë dhe ta pusin në goj, po ai lëngu e saj është helmus. Edhe po, ka pasur rast. Ishte e madhe si. Me gjethe të madhe jeshile. Difenbaqja, po, është me gjethe të madhe jeshile, nuk e di nëse mund ta Difenbaqja, jo, okay, okay. Jam, domethënë, unë kisha si opsion, po është shumë e madhe si lule dhe nuk mund ta. E kuptoj, shumë okay. Është një lule që kam lezuar herët e kaluara që një fëmijë kishte vajtur në spital, po sepse kishte ka përdir një nga lëngu i kësaj. Edhe për kafshë shtëpiake është e dëshme. Edhe për fëmijët e vegjël mirë është që mos të duhet bësh kujdes me atë lloj lule. Trëndafilat? Trëndafilat nuk ka asnjë problem. Për trëndafilat mund t'i mbajmë, trëndafilat flasim për kur është. Po, ajo është difenbaqja. Kjo është, nuk e di nëse e keni të mundur, ta shikoni, është kjo këtu, të hapa më një herë. Është shumë lule e bukur, po ta shikosh, po, por duhet të rrinë në ambiente ku janë njerëz të rritur. Kjo që ka shumë e rrezikshme. Kjo tretare është lule që po, duhet bëjmë kujdes. Po, që ka shumë e rrezikshme me të helmoka, okay. Okay. Pastaj për sa i përket luleve të tjera që pyeti Julka për trëndafilin. Lulka. Lulka, po, me lulet. Lulet janë buqeta, nuk është problem, se tham, buqetat mund t'i mbajmë. Nga studimi i fundit që është bërë për shembull, është parë që një buqetë e madhe me lule e mbajtur në dhomën e gjumit, thithte aq oksigjen sa mund të thithi, domethënë është krahasuar me një mit të vogël. Domethënë i bie që më shumë oksigjen thith partneri ose personi nëse ne jemi duke fjetur me një person tjetër në dhomë ose një kafshë shtëpiake që mund të kemi në dhomën e gjumit, sesa një buqetë me lule. Domethënë është e pagjeshme. Bëhet çik shumë partneri për vete, miu i dhomës për vete, mund të kesh dhe mace dhe lulet po. Do të të ngjeli pastaj. Do të dim gjetëm për partnerin mbajmë lule. Do të dim gjetëm ka ju gjithë bashkë Alban. Se miu nuk e komandon dot. Bëjmë një krahasim për të treguar se sa pak vetë oksigjen thith një buqetë e madhe me lule në ambient. Kështu që pa frikë mund të mbajmë lule në ambientet tona, qoftë edhe në ambientet e gjumit, sepse nuk përbën asnjë problem. Kjo çfarë është tani? Keq. Ajo spathifilium. Spathifilium. Okej. Okay. Emërtimi është nga greqishtja e vjetër, spathi, që do të thotë shpatë dhe filo i thon gjethes. Domethënë gjethe shpatë. Gjethe ka formën e tillë, ka marrë atë emërtim. Është një nga lulet më rezistuese, është një nga lulet më të bukura dhe më të mira që çdo familje duhet ta ketë mund sepse pastron ajrin. Okay. Gjatë ditës, gjatë natës thith ato toksinat e ajrit dhe na e pastron dhe na e pasuron me oksigjen. Prandaj, dhe është lule që nuk ka kërkesa shumë të veçanta. Nëse duam që të na çeli atë lulen e bardhë sapo ka nisur zambakun e bardhë ta nxjerrë aty. Nxjerr atë si zambak të bardhë, po, e ka gonxhe tani. Duhet ta vendosim në një pozicion që të ketë shumë dritë. Nëse nuk do ke dritë, nuk është se do na prishet si lule, thjesht do vazhdoi të nxjerrë vetëm gjethe jeshile do ta kemi gjithmonë të gjelbër. A nuk do çeli lule? Por nuk çel lule nga mungesa e dritës, po. Në përgjithësi duhet kemi parasysh që gjitha lule. Edhe në dimër qëndron kështu? Po, dimër verë është. Çfarë thua? Seriozisht? Unë kam 8 vjet në shtëpi, kam 2. Dhe vetë dimër qëndron kështu. Dimër verë ashtu. Janë lule që janë të ambientit të brendshëm dhe gjitha lulet e ambientit të brendshëm rrin të gjelbra gjatë gjithë vitit. Po qoftë varet nga shtëpia, nga çdo shtëpi. Varet edhe nga ambienti. Nga ambienti. Nga dashuria që ti i jep. Tani sa herë do ujit kjo? Nga përkujtesi. Pak a shumë një herë në javë. Në verë mund të doj edhe një herë në 5 ditë, meqense temperaturat janë më të larta. Por që është shumë e lirë. Një pyetje, a bëjmë gabim pa lidhje me temën? A bëjmë gabim kur i prekim lulen se instinkti i parë është ti prekim? Po pse më duan për gdhëlen? Jo, nuk është gabim, është i prishim. Përkundrazi, është energjia pozitive që merr jep me lulen, edhe që ajo e ndjen, domethënë që ti po i përkëdhel. Nuk i bën gabim. Madam. Madje të lulet e gjetheve siç janë me gjethe të mëdha siç është ajo, mirë është që në një herë në javë kur ne u isim edhe t'ja pastrojmë gjethet. Me pluhurin. Po, t'ja heqim atë plurin, sepse do marri frym më lirë, i hapim poret nga të cilat ajo kryen frymarrjen ose fotosintezën. Edhe do jetë më e gjelbër, më e gjallë si lule dhe më e bukur. Jap se na duhen me gjethet e mëdhaja që t'ja pastrojmë me atë kollaj. Është më lehtë. Jo, me gjethet ndaj është më lehtë për t'u pastruar, kurse ajo me gjethet të vogla, do më shumë kohë, po është antistres. Domethënë, kalon kohën dhe kënaqesh duke folur dhe me lulen, duke përkëdhelur dhe duke pastruar. O lule borat. Lule bora, në mirë është që mos ta mbajmë në dhomën e gjumit. E para, lule bore nuk e pse e mban në dhomën e gjumit, sepse lule bore, në qofë se e kemi në vazo, flasim gjithmonë, është lule për jashtë, është ambientit jashtëm, gjithë e dim, që më shumë rritet jashtë në bache, në tokë, se sa në vazo dhe në balkon. Por, në qofë se do ta kemi në buqet, mirë është ta mbajmë në diku në një ambient tjetër dhe jo në dhomën e gjumit. Një ndër lulet më komune që kanë qenë edhe në kohën e komunizmit që gjej kudo në shtëpi kanë qenë edhe shqiponjat. Po, edhe mund të vendosim shqiponjën në dhomë? Jo, në dhomën e gjumit. Jo. Edhe lule shqiponjës jo në dhomën e gjumit. Edhe nga ana e feng shuit nuk preferohet sepse natën ka të ndjesin nga që ka të gjethe në formën e dorës, duket si një dorë, kështu që është e zgjatur dhe mund të
të friksoj. Dhe është një lule që faktikisht është lule shqiponjës, në qovë se e ke venë gjithë e dim, e kemi pasur dhe në përshpitona më për para, është lule që rritet shumë, do amtje, do hapsirë, do më thënë, të do maj gjumit nuk besoj se do kesh aq hapsirë sa të vendosësh lule në shqiponjës. Nuk është e përshtashme për dhomën e gjumit. Mirë është të vejmë në një ambjent tjetër. Një ambjent më të hapur. Po, te salonit për shkakun që ka hapësirë, që mund ta vendosë me diskendit, sepse lule dhe shqiponjës rritet goxha, lëshon edhe rrenjët ajrore, ka rrenjë të tilla që nxjerr dhe jashtë vazos, që duan të marrin lagështirën e ajrit dhe me ato thitha të lagështinë e ajrit. Është lule shumë e bukur, nuk... Jo, jo, s'po i thot njëri gjë, po... Po, e kemi pasur vite me radhë, është lule shumë popullore, shumë e njohur, sidomos sot tek ne. Por që nuk preferohet për në dhomën e gjumit. As lule bora, as lule shqiponjës, as oleandrë, është një lule tjetër që quhet oleandrë, është me një lule rozë, edhe ajo ka një aromë shumë të fortë dhe nuk është mirë që ta mbash në dhomën e gjumit. Në përgjithësi, lulet që kanë aromë nuk duhen mbajtur në dhomën e gjumit, sepse duke qenë se janë shumë për një kohë të gjatë aty, do ngrihemi me dhimbje koke nga ajo aroma e fortë që ato mund të kenë dhe nuk rekomandohet. Jergavanët? Edhe jergavanët kanë, nuk është mirë. Kështu që nuk është mirë. Do përgjithësi lulet janë për jashtë, se ne flasim gjithmonë po i referohemi luleve që janë me vazo, të mbjella. Po, po. Nuk po flasim për buqeta. Megjithëse edhe me buqeta mund të edhe te buqeta të bëjmë atë ndryshim krahasimin, domethënë, mirë është që buqetat që i kemi me zambak me këto lule që kanë aromë, mos i vëmë tek dhoma e gjumit, ti vëmë në ambientet e tjera. Ndërsa lulet pastaj një buqet me lule që nuk ka aromë, me trëndafila ose me një lule çfarëdo që s'ka aromë, mund ta vendosim fare mirë edhe në dhomën e gjumit, nuk ka problem. Një pyetje fundit fare. A ekzistojnë? Filluan na dërgojnë. Po pra po foto. A mbajnë këto në dhomën e gjumit? Na pyetën. Spati filiumi po. Po. Kjo është pastaj? Kjo po është shanthurium që nuk ka çelur, që lulet kuqe ose të bardhë kanë ngjyra të ndryshme, mund ta mbash atë, edhe xhamikulka është ajo tjetra që është lule shumë rezistuese, nuk ka asnjë problem. Okej, kështu që mund t'i mbash. Më duhet të gjej një hotel për lulet, siç ka hotel për qenë, për macet e tjerë, të tjerë që të marrisin të tjerë. Jo, do të arrisësh vetë. Hotel mund ta mbaja unë. Nuk ka hotel më të mirë se mua. Jo, do të arrisësh vetë. Faleminderit, faleminderit. Faleminderit shumë. Është gjithmonë kënaqësi. Faleminderit juve, kënaqësi. Mirë, mbyllim këtu programin për ditën e sotme. Faleminderit, faleminderit shumë që keni qëndruar me ne deri në këtë moment. Shpresoj t'ju kemi dhënë këshillat e duhura për një verë të shkëlqyer. Bashkë do të takojmë sërish nesër, ditën e mbarë.